Mirëmëngjesi të nderuar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 8 në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Me kërkesë të presidentes Vjosa Osmani, Kosova I ka shpallur persona non grata dy zyrtar të zyrës ndërlidhëse të Federatës Ruse në Kosovë. Në arsyetimin e dhënë nga presidentja, saktësohet se kërkesa është bërë për shkak të aktivitetit të tyre të dëmshëm, sepse kanë cënuar sigurin kombëtare dhe rendin kushtetues të Republikës së Kosovës. Presidentja deklaroi se Kosova është e vendosur në luftë kundër ndikimit malin të Federatës Ruse dhe satelitëve të saj në rajon, të cilët synojnë rrënimin e arritjeve të Kosovës, SBA-s, NATO-s dhe BE-s. Vendimin e Ministrisë së Punëve të Jashtme për shpalljen e dy zyrtarëve rusë si të padëshiruar e ka mirëpritur edhe kryetari I AK-s Ramush Haradinaj. Pas dyshimeve se ish kryeprokurori Syl Hoxha së bashku me ish shefin e AKI-s Driton Gashi, kanë bërë marrëveshje që të përfshihen si agent të AKI-s dy persona fiktiv që të dëshmojnë kundër antarit të lëvizjes vetëvendosje Sabri Ramabaja në gjykat, ka reaguar ministra e drejtësisë Albulen Haxhiu. Në profilin e saj në Facebook Haxhiu ka shkruar se është koha që Syl Hoxha të thirret para përgjegjësisë penale. Pas skandalit të Syl Hoxhës kundrejt Albin Kurtit dhe Glauko Njufcës, le ta kujtojmë edhe faktin që Syl Hoxha ishte prokuror edhe në rastin e Astrid Deharit. Është koha që ky person të thirret para përgjegjësisë penale, ka shkruar Haxhiu. Rastet aktive me COVID-19 në nivel vendi kanë rënë dukshëm, po ashtu kanë rënë edhe rastet e vdekjeve. Madje në ditët e fundit nuk ka pasur asnjë vdekje. Aktualisht në vendin ton janë vetëm 481 raste aktive me COVID-19. Ndërkohë dje, Asociacioni I Komunave të Kosovës ka mbajtur një takim me ushtruesin e detyrës së Ministrës së Shëndetësisë Dafina Gexha Bunjaku për të diskutuar masat e reja kundër pandemisë, ku parashihet që të zgjatet orari I punës për gastronomin dhe orari për lëvizjen e lirë. Vazhdojmë me lajmet të tjera. Filmi Zgjoj I regjisorës Blerta Basholli do të përfaqësoj vendin ton në Oscars 2022. Ky film u dha premier mbrëm, ndërkaq nga 28 tetori do të filloj të shfaqet në Kineman Cineplex në Prishtinë. Filmi Kosovar, Zgjoj, I regjisorës Blerta Basholli, I bazuar në historinë e vërtet të Fahrije e Hutit nga Krusha e Madhe, është dhënë premier para gazetarve të premtën në Kineman Cineplex në Prishtinë. Ky film do ta përfaqësoj Kosovën në festivalin më të madh të filmit Oscars 2022 dhe për këtë, regjisorja Basholli thot se është e vetëdijshme që gara është mjaft e fortë. Veç është u folë për filmin tonë, veç jemi dikon në predikimet për Oscar, shu që nuk jemi krejt jashtë hartës. Është garë shumë e fort, menoj që kemi më afru shumë për nominim të shohim. Në anën tjetër, Ylka Gashi, protagonistja kryesore në këtë film, e cila luan në rolin e zonjës Fahrije, tregon se vetë Fahrije Hoti është inspirim për të edhe duhet të jetë edhe për të tjerët. Besoj që publiku qatë mesaj e merë, që sa do jeta është efshtirë, nëse ke vullnet edhe ke dëshirë gjithmonë mundesh me triumfu edhe ja vlenë të pakten me tentu, me luftu për me mëri një të ardhme matë mirë, qoftë për veti, për rrethin ku jeton, ose në këtë rast sidomos për fëmijët e tu. Ndërkaq, Yll Ukaj, njërin nga producentët e filmit, theksoi se Zgjoj do të filloj të shfaqet javën tjetër edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kampanjes kami para pri lëshimi I filmit në kinema, që fillon me 5-9 tor në New York fillimisht, pastaj është në LA, edhe deri më tani është siguru lansimin në kinema dhe në 15 shtete tjera të Amerikës, po jenë të konfirmu edhe shtete dhe kinema tjera në Amerikë. Njerës ngojnë, ikin, si do mos kur tutën. Filmi Zgjoj është I bazuar në sakrificën e grave të Krushës, të cilave forcat serbe u avran burrat dhe djemt gjatë luftës së fundit në Kosovë. Pas mbarimit të saj, përveç dhëmbjes për humbjen e familjarëve e sakrificën për të mbijetuar dhe rritur fëmijët jetim, gratë u desh të përballeshin me realitetin e ashpër shoqëror. Pas 28 tetorit, filmi Zgjoj do të shfaqet edhe në kinemat e Shqipërisë dhe të Maqedonisë së Veriut.
Filmi Zgjoj deri më tani ka fituar 12 çmime kinematografike në përbot edhe përveç garës në Oscar. Ekipi I këtij filmi është duke punuar që të jetë pjesë e festivalit EFA dhe BAFTA dhe festivaleve të tjera që janë në Amerikë. Mjeve na vim puna. Të nderuar shikues, ishte kjo e tëra që kemi përgatitur për këtë edicion të lajmeve. Ne takohemi sërish në orën 9. Bashkëpafshim.